Të ndëruar teleshikues, selam aleikum, mirë se po takohemi së bashku në ditët e mbetura të ndryshimit. Edhe mi kështu pasi që jemi pothuajse në fund të Ramazanit dhe na ka mbetur edhe pak ditë për të përmbyllur këtë muaj madhështor dhe për të shtuar sa më shumë ibadete dhe adhurime tona. E këto adhurime sigurisht kërkojnë një cilësi tek besimtari. Është pikrisht ajo cilësia më e rëndësishme pra sinqeriteti. Allah i lartësuar në Kur'an thotë: "O besimtar, kini frikë Allahun dhe jini me ata të cilët janë të sinqertë." Pse kaq shumë Allahu e veçon sinqeritetin? Si duhet të ndriçohet besimtari me sinqeritet dhe çështje të tjera lidhur me këtë temë do ta trajtojmë sonte me një të ftuar që vjen nga Shqipëria, respektivisht nga Durrësi, është pra Hoxh Mustafa Tërniçi, të cilit i dëshirojmë mirëseardhje. Hoxh, mirë se na ke ardhur. Mirë se u gjetëm. Hoxh, para se të hyjmë në detaje dhe pika që kemi përgatitur të flasim lidhur me këtë temë, na thuaj cili është kuptimi i këtij ajeti të Allahut mëdhruar. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ba'd. Të gjitha falënderimet janë vetëm për Allahun xhalla xhelalu. Përshëndetet me të mirë dhe bekimet e Zotit fuqiplot qofshin për të dërguarin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Paqja dhe shpëtimi i Allahut qofshin për familjen e dashur të profetit, për shokët e tij besnik dhe për të gjithë ata që ndjekin rrugën e tyre deri në ditën e gjykimit me sinqeritet të plot. Pa sinqeritet nuk pranohet asnjë lloj pune. Dhe pikërisht kur thot Allahu subhanahu wa taala: "Wa kunu ma'a sadiqin", dhe jini me njerëzit besnik, me njerëzit e sinqert, me njerëzit e dekulluar, këtu kuptojmë nga Allahu subhanahu wa taala që urdhëron çdo punë që të veprohet, çdo fjalë që të thohet, çdo aktivitet që e bën njeriu, nëse nuk është i sinqert, Allahu xhalla xhelalu nuk e pranon atë. Në një ajet tjetër kuranor, Allahu subhanahu wa taala thot: "Alladhi khalaqa al-mauta wal-hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Ai është i cili krijoi jetën dhe vdekjen, pra procesin e jetesës, në mënyrë që ju të sprovoni se cili për ju do të punojë më mirë. Fjala cili për ju do të punojë më mirë, të gjithë njerëzit nisën të punojnë. Të gjithë njerëzit kanë dëshirë të punojnë diçka. Mirë po, a të gjithë njerëzit e kanë të pranuar punën e tyre? Jo. Pse? Kushti i parë i pranimit punës është pikërisht sinqeriteti. Andaj dhe Fudail ibn Iyadi në shpjegim të ajetit kuranor thot: "Allahu xhalla xhelalu ka për qëllim që kushtet e punës janë dy. E para sinqeriteti dhe e dyta të bëhet sakt." Po saktësia, cila është peshorja e saktësisë, ashtu si kur ka skejtësu vetë pejgamberi Muhammed Alehi Salatu vë selam. Me që jemi në temën e sinceritetit, Allahu Subhanahu wa Ta'ala, jo vetëm në këto dy ajete kuranore, por i gjithë kurani, nga fillimi deri në fund, bën fjalë që muslimani duhet të vishet me petkun e sinqeritetit nëse vërtet don të pranohet puna e tij te Allahu subhanahu wa taala. Dhe kur jemi tek sinqeriteti, fillimisht do donim që nëse është ndonjë definicion lidhur me sinqeritetin nga këndvështrimi islam, pasi që qenë ka kaq i rëndësishëm. Nëse ne do të referohemi këndvështrimit islam, atëherë do të kthehemi tek arabishtja. Mirë po, teleshikuesit tanë të ndëruar janë shqiptar. Dhe patjetër duhet domethën shpjegimi në gjuhën shqipe, por origjina, parimi, vendi nga ku buron sinqeriteti është fjala el ikhlas në gjuhën arabe, që do të thotë të jesh i kulluar. Të pastrosh vetveten tënde, zemra të jetë e pastër, të jetë e kulluar, të jetë uno, nga çka të jetë e pastër, nga çka të pastrohet. Të jetë e pastër në të gjitha fjalët dhe në të gjitha veprimet që ti do t'i veprosh. Domethën fillimisht njeriu mendon. Zemra është ajo që ndjen. Gjithçka që mendon dhe ndjen, njeriu do ta shfaq. Me çfarë do ta shfaq? Do ta shfaq me fjalë, do ta shfaq me vepra. Me të gjitha fjalët që thua, qofshin ato që lidhen në raport me Zotin apo në raport me krijesat e Zotit, të gjitha ato fjalë dhe të gjitha ato vepra duhet të jenë të pastra, duhet të jenë të kulluara, duhet të jenë transparente, duhet të jenë të sinqerta, duke mos shkelur domethën parimet të cilat i ka vendosur vet Allahu subhanahu wa taala në mënyrë që ne të shpresojmë që kjo punë të pranohet tek Zoti. Dhe Hoxh, për kë duhet të jemi të sinqert? Për me gjithçka. Fillimisht me Zotin. Me krijesat Allahu subhanahu wa taala, po me krijesat e Zotit, me kë për krijesave të Zotit, vetëm me njerëzit, me gjithçka që ka krijuar Allahu subhanahu wa taala, deri me kafshët. Si kuptohet kjo, Hoxh? Deri me pemët. Deri me natyrën. Kur pejgamberi alayhi salatu wasalam urdhëronte në ekspeditat ushtarake, urdhëronte të kalonin domethënë sahabët e tij, thot: "Kujdesni, mos mbysni thot pleqt as fëmit, dhe po ashtu kafshët, dhe mos pritni pemët." Të jesh i sinqert. Andaj dhe
pejgamberi Muhammed alayhi salatu wa salam, në një hadith që transmeton Muslimi, ku thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, el imanu bid'un wa sab'una shu'ba. Besimi është 70 e sa dek. Thot më e larta, afdaluha dhe më e mira, qawlu la ilaha illa Allah, është fjala la ilaha illa Allah. Kur njeriu duhet të jetë i sinqert fillimisht me shqiptimin e kësaj fjale dhe me veprimin në bazë të kuptimit të kësaj fjale. Çfarë do të thot? Nuk meriton të adhurohet dikush tjetër përveç Allahut. Ji i sinqert, ji besnik, ji i vërtet, ji i drejt te kjo. Pastaj thot wa adnaha imatatul adha ani tariq, dhe grada më ulët e besimit është heqja pengesës nga rruga. Po kjo është sinqeritet dhe kjo. Pse se ti pretendon që askush mos pengohet, askush mos të dëmtohet, mos të ketë asnjë lloj problemi nga krijesat e Allahut subhanahu wa taala. Kuptuam që Islami është sinqeritet me fillimin e vet dhe me mbarimin e vet. Mirë, po kemi një hadith tjetër që transmeton Imam Muslimi sahihun e tij nga Temim ed-Dari, i cili thot ku thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam edinun nasiha. Feja është, disa kanë thënë është këshill, por nuk është këshill faktikisht, sepse ngushtohet kuptimi. Feja është të qenit i kulluar. Të qenit por edhe më tej. Këshilla është pjesë e sinqeritetit. Sinqeriteti është gjë më e madhe. Pra ti je i kulluar, i sinqert, i pastër, transparent, besnik, i drejtë dhe i vërtet. Të gjitha këto kuptime i përfshin fjalën nasiha. Mirë po, sahabët tani bën të njëjtën pyetje që bëdhe ju. Liman ya Rasulullah, atëherë për kë duhet ky kullim? Për kë duhet kjo transparencë? Për kë duhet ky sinqeritet? Për kë duhet ky pastërti e zemrës? Atëherë i thot pejgamberi alayhi salatu selam, lillahi wa likitabihi, do të thon për vetë Zotin, për librin e tij, për të dërguarit e Allahut subhanahu wa taala, për udhëheqësit e njerëzve dhe për njerëzit në përgjithësi. Pra e ka ndar, do të thon, çështën e sinqeritetit në pesë kategori. Fillimisht me Zotin. Po çë sinqeriteti me Zotin, me librin e Zotit, çë sinqeriteti me librin e Allahut subhanahu wa taala. Do të thon, shiko, çështja fillon krijesa raport me krijuesin. Sinqeriteti fillon këtu. Nuk mundemi dot të jemi të sinqertë me njëri tjetrin nëse ne nënvlerësojmë raportin me Zotin. Nëse ne jemi sinqertë me Allahun xhella xhelalu, atëherë do të kuptojmë që ky sinqeritet na shtyn të jemi të sinqertë edhe ne me njëri tjetrin. Nëse ne nuk jemi mirënjohës ndaj Zotit, nga të për të gjitha ato mirësi dhe dhunti dhe begati që na ka dhënë. Unë të bëj një pyetje. Më lejoni të bëj pyetje? Patjetër. Atëherë. Nëse dim do të përgjigjemi. Mirësitë ja din përgjigjesh me lejen e Zotit. Mirësitë Allahut xhelle xhelalu. A mund ti numërosh dot? Asesi. Pse? Se janë të shumta. Allahu xhelle xhelalu e sfidon njeriu me këtë. Ku thot në Kur'anin Kerim, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Nëse vërtet ju do të mundoshit të numëronit mirësitë, begatitë dhe dhuntitë të Allahut xhelle xhelalu, nuk do të mundeshit. Pra e sfidon njeriu duke qenë se ai nuk mundet dot ti numëroj. Çfarë kuptojmë nga ky ajet kuranor? Kuptojmë se ne nuk mundemi dot kur ta plotësojmë të gjithë ose të japim hakun falënderimit ndaj të gjitha ato vëdhëntive që na ka dhënë Allahu subhanahu wa taala për dy arsye. Arsyeja e parë nuk i numërojmë dot. Arsyeja e dytë nuk mundemi dot kur ne të plotësojmë falënderimin që i takon madhështisë Allahu subhanahu wa taala. Atëherë, nëse ne tregomi arrogant, tregomi kryeneç, tregomi domethënë mendje mëdhej dhe nuk e falenderojmë Allahun xhelle xhelalu, nuk i jemi mirënjohës Zotit për këto dhunti kaq mëdha, për mendjen që na ka dhënë, për arsyen e plotë që na ka dhënë, për shisat, për shikimin, dëgjimin, për zemrën tonë, për gjithçka që kemi në trupin tonë, atëherë mendon se ky njeri do të jetë i sinqert me krijesat e krijuesit asnjëherë. Andaj dhe Allahu subhanahu wa taala kur thot në Kur'an jini me të sinqertët, me ky i sinqert, me kë do të jetë i sinqert fillimisht me Zotin, me fjalën e Zotit, me Kur'anin, me të dërguarit e Allahut subhanahu wa taala, me profetët. Çdo popull ka pasur profetin e tij. Ne si ummeti i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam kemi profetin ton Muhamedin alaihi salatu wasalam. Nuk mjaftohet vetëm me kaq. Kemi udhëheqësat, pastaj mas udhëheqësave kemi dhe masën e gjerë të njerëzve ku ne duhet të tregomi të sinqert me të gjitha krijesat të Allahut subhanahu wa taala, masi kemi treguar sinqeritet fillimisht me vetë krijuesin ton. Dhe hoj tani automatikisht vjen një pyetje. Kur njeriu dëshiron që të jetë i sinqert, siç e that, fillimisht me Zotin, pastaj edhe me krijesa të tjera, atëherë na thuaj si ta kuptoj njeriu që është i sinqert, si ta di që tani jam i sinqert dhe po vazhdoj tutje. Pasi që shpeshherë njerëzit binë në dilema, mos pse kam me sy fatësi, mos e kam nga mungesa e modestisë. Por derisa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam sy fajsin që përmendet,
e ka konsideru një transmitim tjetër, thot, e shirku lë khafi, thot, shirku, e shirku i vogël, faktikisht, po, shirku i fshet. Pse quhet i fshet? Sepse syfajsia futet në thellësinë e zemrës, në brendësinë e zemrës, dhe njeriu me kalimin e kohës nuk e kupton që është duke bërë një punë jo të sinqertë. Atëherë çfarë na duhet ne? Na duhet analiza. Gjithmonë njeriu të analizojë vetveten e tij. Qoftë në punët më të vogla. Ne shikojmë fare mirë të gjithë tregtarët, të gjithë biznesmenët, më së paku ose ka prej tyre ndoshta për ditë. Shikojnë xhiron ditore që quhet, llogarinë ditore të të ardhurave. Edhe fillon pasaj i ndan, dhe më thonë atë fitimin. Ky është fitimit, ky është leket që kemi shpenzu për marrën e mallit, fitimi është ky kështu më radh, edhe bëjnë llogari për tregtinë e tyre. Njeriu duhet bëjë llogari edhe për fjalët e tij. Duhet i kërkojë llogari vetvetes së vet për veprat e tij. Nëse arrin ta bëj çdo ditë, kjo është më e mira. Nëse arrin ta bëj me fjalë disa një herë në disa ditë, është edhe kjo e mirë. Një herë në javë, e rëndësishme është që të gjejë një kohë kur njeriu ta analizojë vetveten e tij. Të gjitha ato fjalë, të gjitha ato vepra, komunikimin që kemi pasur me njerëzit, por dhe komunikimin që kemi pasur me Allahun xhallaxhelalu në adhurime të ndryshme, ai jemi ne të sinqert apo jo? Sinqeriteti tregon atëherë kur ty të dhem kjo gjë, ti e ndjen. Domethënë i sinqertë i vërtet është atëherë kur ky merakoset për punën e tij, merakoset për fjalët e tij, merakoset për veprat e veta, andaj dhe analizon vetveten e tij. Njerëzit ndahen në tre kategori. Kategoria e parë e njerëzve është që ata analizojnë vetveten e tyre pa i thënë kush. Kto janë, kjo është kulmi i sinqeritetit. Kategoria e dytë janë ata njerëz të cilët ndoshta binë prej e shejtanit, binë në hendekun e shejtanit, bëjnë gabime të ndryshme, njëti dhe qëllimi i brendshëm mund të ndryshojë me kalimin e kohës, por me dëgjimin e një këshille, me pamjen e një emisioni, me dëgjimin e një emisioni në radio, apo domethënë e një këshille që erdhi nga kushdo, apo lexoi diçka, apo e pa diçka kështu më radh, ai përkujtohet. Pastaj me kalimin e kohës prap mund shkojë domethënë në devijimin e qëllimit, por dëgjon një këshill të dytë, prap përkujtohet. Këta shpresohet që të shkojnë në sinqeritet përderisa e pranon përkujtimin, ndërsa kategoria e tretë janë ata njerëz të cilët fliti sa duash, këshilloj sa duash, zemrat e tyre janë të kyçura dhe nuk pranojnë asnjë lloj këshille, përpasoj dhe rrëdhoj, nuk kanë se si të jenë të sinqertë. Andaj dhe njeriu nuk duhet të bijë në këtë kategorinë e tretë. Nëse së paku nuk është në kategorinë e parë, që ky analizon vetveten e vet, për të shikuar është i sinqert apo jo, është transparent apo jo, është i kulluar apo jo me krijuesin dhe krijesat e Allahut subhanehu ve teala, së paku të jetë në kategorinë e dytë që sa herë të vijë një lajm, të vijë një mesazh, të vijë një këshill, të shikojë një mision, të lexojë një libër, të dëgjoj një në radio, domethënë një këshill, atëherë të përkujtohet me atë, sepse vërtet përkujtimi bën dobi, thot Allahu subhanahu wa taala. Pse thot bën dobi përkujtimi? Për kë bën dobi përkujtimi? Përkujtimi bën dobi për njerëzit e sinqertë, të cilët ata vetë analizojnë vetveten e tyre, por nëse ne nuk shkojmë deri te kjo shkallë kaq e lartë të sinqeritetit, të paktën të mundohemi që sa herë të na vijë një këshill, mos të tregomi mendje mëlej, mos të tregomi arrogant, mos të tregomi kryeneç, por ta pranojmë këshillën dhe të mundohemi të jemi të sinqertë. Nëse do të kemi parasysh këto që përmenda, atëherë shpresohet që njeriu të kuptojë vetveten e tij se ku është, në cilën shkallë është, në cilën kategori, cilës kategori i përket, edhe së fundit kuptojë se është i sinqertë apo jo të Allahu subhanahu wa taala por të krijesat e tij. Dhe hoj përderisa disa herë po e potenconi që njeriu duhet të jetë i sinqertë, atëherë brenga më e madhe besimtarit është se si të jem i sinqert me krijuesin tim fillimisht. Po faktikisht nëse njeriu duhet të rregulloj raportet me Zotin e vet, së pari duhet filloj të pranoj në vetveten e tij, në mendjen e tij, në zemrën e tij, në të gjithë qenien e tij, se ti je rob. Pra ky është rob i kujt? I krijuesit. Është rob i fjalë, mos ta kuptoj me të fjalën që është skllav. Jo, ndoshta skllavi dënohet, ndoshta skllavi domethën keq trajtohet, ndërkohë Allahu xhallaxhelalu krijesat e tij, robët e tij gjithmonë u ka çuar atyre shans, shanse të një pasnjëshme, raste të mira, raste të volitshme që të mundohen të shkojnë në devotshmëri, të mundohen të shkojnë në sinqeritet, të mundohen të plotësojnë natyrën e vërtet njerëzore ashtu sikur e ka kriju Allahu xhallaxhelalu dhe jo sikur e nxit shejtani i mallkuar. Atëherë çfarë thot Zoti në Kur'an? Faman kana yarju liqa'a rabbih faly'amal 'amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Kush prej jush e dëshiron takimin me Zotin e tij, ku është ky takim? Në ditën e gjykimit, kur ne do t'japim llogari për gjithçka që kemi vepruar, le të punoj punë të mirë.
Por nuk mbyllët ajeti këtu, sepse shumë kush prej nesh e bën një punë të mirë, a je sinqert në këtë punë, e përfundon ajetin. Wala yushriku bi ibadati rabbi, wala yushriku bi ibadati rabbihi ahada, dhe mos shoqëroi thot në adhurimin që ja kushton Zotit askënd prej krijesave. Çë do thot, do ta bësh një punë të mirë me kusht që ajo të jetë vetëm për Zotin. Me kusht që mos kesh aty domethën syfajsi. Përndryshe pejgamberi alayhi salatu wasalam në hadith profetik që transmeton Imam Ahmedi dhe të tjerë, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, inna akhwaf ma akhafu alaikum ash-shirku al-asghar wa huwa ar-riya. Gjëja që un kam më frikë tek ju është pikërisht shirku i vogël. Ç'është shirku i vogël? Pra nuk të nxjerr nga Islami, ti vazhdon të jesh në Islam, por vazhdon të punosh punë të cilat nuk pranohen dhe janë të braktisura dhe janë të nënçmuara dhe janë punë të cilat me fjalë asesi nuk fitojnë ka nesin Allahu subhanahu wa taala. Ata kanë kuptimin e mirë dhe mund të jenë të mira. Ato mund të jenë të mirë në pamje, por zemra vetë zemrën e din vetëm Zoti, a ke qenë i sinqert apo jo? Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ajo është syfasia. Kur ti falesh namaz dhe vjen dikushi që mund të jetë me peshë, vjen dikushi që mendon se ky duhet shikoj tek falesh në formën më të mirë e rregullon namazin tënd. M'fal, ti kur e bëre njëtin dhe e thën fillim Allahu Akbar dhe u lidhe për këtë njerëz apo u lidhe për krijuesin. Nëse e lidhur për krijuesin nuk ke punë më me krijesat. Kjo vlen për të gjitha punët. Andaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në një hadith profetik ndoshta koha ecën. Po flasim, po bëjmë më vet. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në një hadith profetik thotë men yura'i yura'i Allahu bihi wa men sama'a sama'a Allahu bihi. Kush bën një punë të shtirur, pra shtiret, ka syfajsi, Allahu xhelle xhelalu do ta demaskoj këtë njerëz para krijesave. Vazhdon hadithi thotë wa men sama'a sama'a Allahu bihi. E kush e bën veprën e tij të dëgjuar tek njerëzit, Allahu xhelle xhelalu dhe këtë do ta demaskoj para krijesave. Vjen një transmetim tjetër. Ku janë këto krijesa? Ala ru'usil khala'iqi yawm al-qiyamah. Para të gjithë krijesave në ditën e gjykimit, kur të vijë radha jote dhe do të pyesë Allahu xhelle xhelalu, a ke vepruar këtë punë? Po e kam vepruar. A ke bërë mirë? Po e kam bërë mirë. A ke qenë i sinqert? Te kjo ti do mundohesh me thon po, sepse ka njerëz që nuk e kuptojnë ndoshta syfajsin tek vetveti atyre. Thot Allahu subhanahu wa taala, jo, thot ke gënjy, këtë vepër e ke bër për syfaqjet filanit dhe të filanit, edhe pastaj e demaskojnë para gjithë krijesave. Shikoni dhe dëgjoni o krijesa, filani këtë punë nuk e ka bër për kënaqësinë time, por e ka bër me fjalë që tjetë të fitoj kënaqësinë e tyre. Pra, sinqeriteti do ta ketë rolin e vet në peshojën e ditës së gjykimit. Kjo është përfundimi. Në jetën e kësaj bote vepra është e papranuar. Në botën e tjetër njeriu meriton dënimin. Pastaj se çfarë bën Allahu me të, ajo është në dorë të Zotit. Ne nuk futemi në kompetencat Allahu subhanahu wa taala. Vjen hadithi ku thotë wa man sama'a sama'a Allahu bihi. E kush i bën veprat e tij të dëgjuara, Allahu xhelle xhelalu do ta bëjë të dëgjuara krijesave. Shikoni dhe dëgjoni se çfarë ka bërë robi im. Gjoja ka bërë një adhurim që të fitoj kënaqësinë time, por e ka bërë që njerëzit që të jetë i dëgjuar tek njerëzit. Un bëj një pyetje të thjeshtë. A nuk është njësoj kategoria e parë me kategorinë e dytë? Ky që ka syfajsi dhe ky tjetri që don ti bëj vepra të dëgjuara tek njerëzit e tjerë? Ka një lloj dallimi, sepse syfajësia zakonisht është për momentin. Kurse dëgjueshmëria që ti bën veprat e dëgjuara, ndoshta personi s'ka qenë prezant, mund ta bësh më vonë dhe kjo përkon fare mirë me fjalën e Aliut radhiyallahu anhu i cili thotë kur ta bësh një punë të mirë, mundësisht harroj fare atë. Harroje pse? Sepse ndoshta ti mund të ndërtosh një xhami. Një objekt shumë të mirë në shërbim të komunitetit, në shërbim të njerëzve, në shërbim të muslimanëve kështu me radhë. Kaloi 20 vjet. Ti erdhe aty pari. Dhe masi u afrove të objekti jot, filloi të pëlqej objekti puna jote. Dhe çfarë i pyet njerëzit? A e dini ju njerëz se kush e ka ndërtuar këtë xhami, kush e ka ndërtuar këtë spital, kush e ka ndërtuar këtë rrugë kështu me radhë? Ato thon, pas 20 vjetë kush e din? Thot, nuk e dim. Un jam ai që e kam bërë. Atëherë e bëri veprën e tij të dëgjuar, që të dëgjohet dhe të shfaqet tek njerëzit e tjerë, mas 20 vjetëve i prishet kjo punë. Dhe ditën e gjykimit Allahu xhelle xhelalu do ta demaskoj para të gjithë krijesave. Shikoni sa rëndësishme është çështja e sinqeritetit me Allahun subhanahu wa taala, që ndahet në dy pjesë. Në mos i bësh shok Zotit, sepse nëse i bësh shirk Allahu xhelle xhelalu të nxjerr nga Islami fare. Por nëse ke syfajsi, ndoshta nuk nxjerr nga Islami, mirë për çfarë? Prishet puna dhe braktisët nuk pranohet tek Allahu subhanahu wa taala. Dhe hoqë derisa jemi tek ditët kur besimtari e ka mundësinë më të madhe për të ndryshuar, pra në ditët e bekuara të Ramazanit dhe në këto ditë të mbetura, na thuaj
është mundësia më e mirë që besimtari ta kultivoj më letë sinceritetin dhe pastaj ti mbetet edhe pas Ramazanit? Faktikisht, sinceriteti duhet për para dhe brenda Ramazanit. Nuk është vetëm brenda Ramazanit. Ndoshta Ramazani e ndihmon më tepër. Sepse, Ramazani ka një natyrë tjetër. Ramazani ka domethënë pamje tjetër në krahasim me muajt e tjerë. Çfarë ndodh me njeriu? Shkojnë të gjithë së bashku në xhami, sidomos në namazin e teravive. Atje këndon imami, e dëgjojn imamin, duke qenë se grumbullohet vazhdimisht, jo një herë në javë që është dita xhuma që mund të përkujtohet një herë në javë. Jo, ai mund të përkujtohet tani pikërisht në sa herë që fal teravit, përpara se të shkojë në namazin e teravive. Njëriu duhet të kuptojë se vetë e Ramazani është institucion edukimi. Njëra prej elementeve më kryesorë që ndihmon njeriu të kuptojë sinqeritetin në muajin e Ramazanit është pyetja e thjeshtë. Njeriu pyet vetë veten e tij: pse fillon ky adhurim me agimin dhe mbaron me mbrëmjen? Me agimin je brenda shtëpisë. Ndoshta u çova apo jo për syfyr dhe fillove këtë adhurim. Kur dole jashtë ti konsiderohesh i agjëruar sepse nuk po ha, mirë po vetëm Allahu Xhelle Xhelalu, Allahu i madhërisëm dhe i gjithdijshëm, e din se ti je i sinqert në këtë agjërim apo jo. Apo mos vallë ti shfaqesh tek njerëzit i agjërushëm dhe ndoshta brenda shtëpisë han diçka. Apo ndoshta nuk han diçka, nga agjërimi i plotson kushtet e agjërimit, por nuk din sillesh me krijesat e Zotit, nuk din sillesh me prindrit, nuk din sillesh me fëmijët, nuk din sillesh domethënë me familjarët, me komshitë e tu, me shokët e tu, me komunitetin ku jeton, me të gjithë njerëzit që shkon edhe vjen, me ta. Atëherë njeriu do të kuptojë derisa ky lloj adhurimi është krejt i veçantë nga adhurimet e tjera, është një adhurim i brendshëm. Etjen dhe urin, askush nuk mund ta kuptoj përveç Allahut Xhelle Xhelalu. Ky është një mesazh i muslimanit që një cikël mujor nga një Ramazan deri 29 apo 30 Ramazan mund do të largohem nga veset e liga dhe do të marr gjithë ato atribute të mira dhe virtyte të larta dhe të bukura sipas etikës islame. Cilat janë ato? Sinqeriteti është e para. Tregohu i sinqert me krijuesin, tregohu i sinqert me krijesat e Allahut subhanehu ve teala. Ktu fillon çdo gjë. Atyre Ramazani është një shtytës shumë i mirë që mund ta bëj njeriu të kuptojë dhe të analizojë vetveten e vet, ndoshta më mirë se në muajt e tjerë. Përndryshe, çfarë dallimi ka Ramazani me namazin? Atyre pse na duhet neve Ramazani? Më mirë të mjaftohemi me namazin, edhe 5 minuta, 10 minuta, 20 minuta në xhami dhe u kry kjo çështje. Jo, është një adhurim. Namazi është ruku, sejdë, çosh në kam, lidhesh, këndon Kur'an, e kështu me radhë, jep selam, të gjitha këto janë të dukshme. Agjërimi është i padukshëm. Atë din vetëm Zoti që do të thotë, të gjitha format e adhurimit i ka çu Allahu Xhelle Xhelalu me një urtësi të veçantë për rregullimin e njerëzit, ndërgjegjen e njerëzit, rregullimin e shoqërisë dhe mbi të gjitha fjalët dhe veprat e tij të jenë të sinqerta, sikur vetë agjërimi për hir të Allahut subhanahu wa taala. Dhe tani sigurisht që çdo kush do të ishte kurioztar të dinte ndonjë vepër nëpërmjet të cilës e kultivon më lehtë dhe edukohet që më lehtë ta kultivojë sinqeritetin. Sinqeriteti mund të kultivohet ose njeriu mund të praktikojë atë duke pasur parasysh marrëdhëniet me njerëzit apo marrëdhëniet me krijuesit. Nëse do flitet me krijuesin, atëherë kultivimi është tjetër lloj, nëse do flitet me njerëzit, kultivimi është i tjetër lloj. Për kë e ke fjalën? Nëse ke për të dy, ja përgjigje për të dy. Nëse ke për secilin, një shembull. Ashtu. Nëse e ke me Zotin, sinqeriteti me Zotin praktikohet duke filluar që me njëtin, me qëllimin. Çdo njeri, kur e vepron një adhurim, kur fillon një adhurim, a i e pyet vetë vetën ti për brenda. Për kë e ke këtë adhurim? Për Allahun, Xhelle Xhelalu. U thirë zani drekës, erdhe në xhami. Për kë po falesh? Për Allahun. Atëre erdi agimi, imsaku, ti të ndopresësh ushimin. Për këtë agjërim, dhe më thënë, e filove për kë? Për Allahun, Xhelle Xhelalu. Pa ke një lloj komunikimi me vetë vetën. Duhet pyesësh vetë vetën, duhet analizosh vetë vetën. Ka njerëz të cilët agjërojnë për sport. Ka njerëz të cilët agjërojnë që të jenë të shëndetshëm. Por ose që të bin nga pesha, apo domethënë që veshkat filloi ato funksionin e vet më normal dhe më të mirë, apo të rrahurit e zemrës e plot veti koruse dhe shëruse që ka agjërimi në vetvete. Por nuk është ky qëllimi. Kjo është rrethoj, kjo është përfundim, kjo është urtësi që Zoti të ndihmon ty në adhurim dhe nuk don të ngarkoj. Pra janë dobi që vijnë. Të janë dobi ansore. Dobia e parë
është që ti të regosh i sinqert për Allahun subhanahu wa ta'ala. Atër e sinqeriteti kultivohet duke filluar në pastrimin e njetit, duke filluar në pastrimin e qëllimit, për këje duke bërë o njëri, për krijuesin apo për krijesat Allahu subhanahu wa ta'ala. Do t'i ndash gjërat, nëse njëri është i paqartë në vetë vetën e vetë, do të thotë që së mundet do të shkoj në sinqeritet. Edhe në folën faktikisht për çështën e syfajsisë, se sa e rrezikshme është ajo. Dhe hoqë, dihet pra baza e sinqeritetit, si që thatë, buron nga zemra. Atëre, si të arim të kemi një zemrë të pastër? Zemra e pastër, se ne faktikisht ku folim për kultivimin e sinqeritetit, folim në raport me Zotin. Mm-hmm. Dhe zemrë e pastër fillim ish duhet me, po me Allahun, subhanu ve ta'ala. Faktikisht, Allahu Xhele Xhelalu në Kuran, ku na tregon që për paraqitjen, e njerëzve në ditën e gjykimit për shpëtimtarët dhe për ata që meritojnë dënimin Allahut subhanahu xhalla xjalalu, çfarë ndodh? Thot të shpëtuaret janë vetëm ato që kanë këto cilësi 1 2 3 4 5 kanë ardhur në ajete të ndryshme, në një ajete tjetër thot illa men atallaha biqalbin salim, përveç atij njeriu i cili vjen dhe paraqitet tek Zoti i tij në ditën e gjykimit me një zemër të shëndosh, me një zemër të pastër. Edhe këtë ndahet në dy kategori, në dy çështje. E para është raporti me Zotin që ne folëm, do të jesh i sinqert, nuk do të kesh syfasi, mos i shoqëro ortak Allahu subhanahu wa taala, mos të biesh penke besytnive të ndryshme, vetëm Zotin duhet të besosh, vetëm atij duhet i kërkosh ndihmë e kështu me radhë. Në raport me krijesat ndryshon çështja. Sepse ndoshta njeriu mund ta fal namazin, ndoshta njeriu mund ta agjëroj Ramazanin, ndoshta njeriu domethënë mund të bëj veprime dhe adhurime nga më të ndryshmet në raport me Zotin e tij, me krijuesin e tij, por me krijesat ai ka probleme. Me krijesat ka domethën çështet e cilat nuk i takojnë ose nuk i përkasin dhe nuk përkojnë me etikën e pastër islame. Jo më kot pejgamberi alayhi salatu vesselam thot la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Nuk beson mirë ndonjëri prej jush. Nuk e ka plotësu besimin askush i prej jush derisa të doj për vëllahun e vet atë që don atë që don për veten e tij. Çfarë do të thotë kjo? Do të thotë që ti jesh i sinqert në cilin aspekt mos të vuash nga sëmundjet e zemrës. Nëse ty Allahu Xhella Xhelalu të beqatoj me një shtëpi shumë të mirë, të beqatoj me disa fëmijë shumë të mirë, me një familje të përkryer, atëherë dy gjëra janë. Ose un do të kem zili dhe smir, ose e kundërta e kësaj do them elhamdulillah, falënderimin takon Allahut që bujarit i dha domethën begati dhe dhunti nga ana e tij, jo vetëm bujarit po gjithë muslimanëve. Dy gjëra janë, ose do kesh zili dhe smir, ose do kesh më fjal do të lumturohesh dhe do të gëzohesh. Nëse gëzohesh, je prej të sinqertëve. Nëse ti ke zili, ke smir dhe thu pse ja dha Zoti atij dhe nuk më dha mua, pse atë makinën e mirë ja dha atij dhe nuk më dha mua, pse atë shtëpinë e mirë ja dha atij dhe nuk më dha mua, dhe pse ato fëmijë dhe familje të mirë ja dha ati dhe nuk mi dha mu, atëherë ti je peng i sëmundjeve të zemrës. Gjelozia, inati, urrëtia, smira, zilia, kret këto e bëjnë njeriu të largohet nga sinqeriteti, jo vetëm që të largohet nga sinqeriteti, por të vishet me vese nga më të ligat, me vese nga më të ulët, me ultat, me vese nga më të nënçmuarat dhe për rrëdhoi çfarë do të bëjë ky njeri, është larguar nga sinqeriteti fillimisht dhe do të bëhet armik me krijesat e Allahut subhanahu wa taala. Zoti na ruaj me fjalë nga këto sëmundje shkatruese të zemrës. Allahu na bëf që të kemi përfituar prej kësaj bisede që zhvilluam, ishte kënaqësi që ju kishim hoqë. Allahu ju shpërblet juve, edhe ndëroft. Shkuës të ndëruar, ishte ky hoqë Mustafa Tërniqi me cilin folëm për sinqeritetin, shpresojmë të takohemi herave të tjera, dhe ratëherë, selamu alaikum.